Do të flasim në këto momente në një bisedë që do të zhvillojmë me Skype me zotin Fatbart Kadilli nga Partia Demokratike, një herësh edhe drejtues i Nismës, Iniciativa Demokratike. Zoti Kadilli, përshëndetje. Përshëndetje. Keni patur një reagim sot në lidhje me shkarkimin e flamurnokës nga Lulzim Basha dhe më pas për paralajmërimin që ka dhënë Basha për shkarkimin apo për jashtimin nga grupi parlamentar i PD-s të Nokës. Keni nënvizuar se opozita po degradon çdo ditë dhe po zvoglohet. Çfarë do thotë kjo? Shqetësimi numër një është që kjo përplasje politike, po ndodhë brënda familjes politike, Partisë Demokratike, po shkakton një bjerje të fort moralet Partisë Demokratike, një ulje të besimit për balë demokratve, autoritetit tonë për balë demokratve. Nuk është normale që të shkojmë në përjashtime. Tradita më e shëmtuar që ka kjo parti është tradita e përjashtimeve, nuk është hera e parë, nuk numërohen në rastet e përjashtimit apo të largimit të sforcuar të shumë figurave të kësaj partie. Mendova për vete se ka mbaruar kjo epokë, por më sa duket zoti Basha nuk i ka shpëtuar kësaj kulture, ndonëse kur janë bërë përjashtimet e mëdha nuk ka qenë në Shqipëri, ndoshta do të ishte fladitur me erat e perëndimit, jo me erat e lindjes siç jemi ne këtu. E dyta, ne jam i shqetësuar sepse përveç përjashtimit si kulturë që nuk e pranoi dhe refuzoi kategorikisht, ne shojmë dhe akuzat ndërsjellta, akuzat peng i Ramës, apo lum i qeverisës dikurshme, nuk i bëjnë nder as njerit as tjetrit. Demokratët meritojnë shumë më tepër se kaq. Demokratët meritojnë të vërtetën, cilën të besojnë demokratët. Ish kryetarin kur e quan peng kryetarin aktual, apo kryetarin aktual kur thot lum për një pjesë të qeverisës dikurshme. Sikur dhe njerit ketë të vërtetën me vete, kjo është e tmerrshme për demokratët dhe është e turpshme edhe për ballë qytetarëve. Ne nuk mund t'ja japim këtë kostot madhe shoqërisë shqiptare. Edhe sikur asnjërit mos ketë të drejtë, përmendojmë për një moment. Në qoftë se është perceptim, a nuk dyshojmë në një moment që këtë perceptim e kanë shumë të fortë qytetarët? A nuk ja ushqejmë qytetarëve ne këtë perceptim që mos i shkulet më nga mendja që në krye të kësaj partie që ka një peng, apo do vinë një që paska qenë pjesërisht llum, apo bishtat e korrupsionit bashkë? Atëherë, si do të vazhdojë kjo forcë politike të drejtohet qytetarëve? Me pengun apo me lumin? Dhe kjo është dëmi që bëhet përplasja, dhe kjo përplasje e degradon, jo se është një përplasje politike, se të ishte një përplasje pastër politike, do të ishte e gjitha e shëndetshme. Përplasje gjithmonë është e shëndetshme, por kjo përplasje ka pjesën e vetë të pashëndetshme, degraduese, sepse i mungon parimësia, nuk është ndërtuar mbi parime, është ndërtuar mbi personalitet dhe mbi personale. Zoti Berisha e mbështeti zotin Basha deri në datën 9 shtator pa asnjë kusht. Madje duke i imponuar autoritetin e tij të deleguar tek të tjerët. Të tre personat që ju lexuat statusin, që janë anëtarë të kryesisë. Unë i kam pasur përballë në mbledhjen e kryesisë dhe ishin refuzuesit numër 1 të propozimit tim që të vendosej në statutin e partisë kufizimi mandatit për kryetarin. Ishin më të egzaltuarit për të më arsyetuar se kjo nuk ndodh kanë asnjë parti perëndimore. Por sot janë kundërshtarët në fakt Bashës. Këta ishin mbështetësit e parë të Bashës dhe sot që largohet njëri prej tyre apo kërcënohet për largim njëri prej tyre, atëherë kujtohemi të reagojmë. Pra unë jam kundër personales në këtë rast dhe personalizimit të gjithë. Dhe nuk e shoh zgjidhjen ke personalitetet, as ke Basha, as ke Berisha. Nuk është çështje personalitetesh. Në qoftë se do ndërtonim logjikën politike mbi personalitete, kjo do ishte komplet e gabuar, do të ishte fatale dhe pas një të ardhme. Nuk rregullohet dhe nuk drejtohet PD-ja vetëm nga Lulzim Basha dhe nuk rregullohet dhe nuk do drejtohet dot me sukses as po kthyes Ali Berisha. Por cilat janë kostot e Partisë Demokratike nëse bëhet fjalë për një betejë individuale mes dy, një ish lideri dhe një kryetari në detyrë ndërkohë, zoti Kadilli? Kostoja është kjo, që ne shohim një entuziazëm të rritur me brohorima mbas personalitetit të Sali Berishës, personalitet shumë i fortë në politikën shqiptare, ndoshta më i fortë që ka kaluar në 100 vjet të jetës së shtetit shqiptar, si personalitet në demokraci, sa të tjerët kanë qenë diktaturë një dy të parët, por ky personalitet mund të jetë i zotit të galvanizojë rreth vetes mbështetje dhe të shohë brohorimat e njerëzve përballë. Po ku të çon kjo? Cila është e reja politike që vjen nga kjo? Në qoftë se nuk ka parimësi, në qoftë se nuk ndërtohemi për të ndërtuar, nuk organizohemi për të ndërtuar një parti demokratike. Unë mendoj që përgjigja nuk është as njëri, as tjetri. As i kja e njërit, as kthimi i tjetrit. Përgjigja është një tjetër gjë. Partia demokratike ka nevojë për përgjigje dhe këto përgjigje unë e munduar t'i jap dhe i kam dhënë.
me manifestin politik për ingritjen e PD-s. Unë i dëgjoj këto tezat manifestit dhe propozimet e manifestit i dëgjoj në sallat në foltore në Berishës. Por ata që i bëron rastin sot, dje refuzonin. Do të thotë që nuk kanë shkuar mbas parimit, shkojnë mbas atij që i duket i fort. Dhe kjo nuk jep zgjidhje. Nuk do kemi një parti më të mirë nëse vjen, do jetë prap kryetarokrat. Do të rrëzojmë modelin e kryetarokratit, se Sali Berisha e ndërtoi kryetarokracinë, Lulzim Basha e trashëgoi dhe e shijoi. Në momentin që që Lulzim Basha shkarkoi Sali Berishën, ka marr aktin më berishist të historisë politike të tij. Aktin e një kryetarokrati. Do zgjidhet ky problem? Ne si PD na duhet një zgjidhje tjetër. Të mos kemi një parti me kryetarokrat, kemi një parti më të madhe sa kryetari. Kur forca e antarëve të jetë forca e vërtet, kur forca e forumeve të jetë forca e vërtet. Këtë unë jam i vendosur ta avancoj si tezë politike, si aksion politik bashkë me kolegët e mi. Prisni shkarkime të tjera ndërkohë gjatë ditëve në vijim, se jo edhe përjashtime nga grupi parlamentar, se tashmë pyetja që ngrihet më së shumti nga demokratët është kush e ka radhën. Po, si logjik, po të vazhdohet me kulturën e përjashtimit, kjo kulturë përjashtimi vetëm do ta përçaj partinë dhe numri i njerëzve është i qartë. Janë të ditur ata që po reagojnë, janë gjithë ata që kanë pasur për idhull Sali Berishën dhe se kanë njohur ndoshta asnjëherë Lulzim Bashën për kryetare, kanë pranuar si kryetar sepse i ka thënë Sali Berisha. Në këtë rast, kushdo që të reagojë nga ata mund të ketë njëtin fat. Por nuk duhet të presin fatin. Asnjë nga ata që është grup parlamentar, asnjë nga ata që është kryesi. Nuk i kujtova kot shembujt e tre personave që kanë deputet që kanë reaguar. Antar kryesie kanë qenë, antar kryesie janë, kanë reaguar me vonesë. Pse? Jo sepse reaguan sot. Është legjitime të reagojnë dhe për veten e tyre. Në fund fundit njeriu reagon për interesin e tij. Për interesin personal janë gjithë në këtë jetë. Por e them këtë sepse duhet t'i kthehen mbrapsht edhe ata që janë brenda në parti sot. Edhe ata që janë në forumet e partisë. Duhet ta dinë që kryetarokracia nuk është e keqe vetëm kur të shkarkon. Nuk që kryetarokrat dhe u bë kryetarokrat pse e shkarkoi Flamur Nokën nga nën kryetar komisioni. Ishte kryetarokrat dhe kur e emëroi Flamur Nokën si kryetar komisioni. Sepse nuk pyeti askën, mori vendimin e tij. Po. E njëjta gjë, ata që janë atje brenda duhet mendojnë që firma dhe vula e kryetarit i emëron, po ajo dhe i shkarkon. Në qoftë se duan të bëjnë karrierë politike duke pritur firmën dhe vulën, fati do të jetë i ngjashëm. Në mos sot nesër, dhe pyetja juaj kush është nesër, nuk më intereson, do jetë përsëri një nga ata që beson që kryetari është i mirë kur më emëron, po bëhet i keq kur më shkarkon. Kryetari nuk duhet të ketë forcën të emërojë dhe të shkarkojë. Po. Kjo është zgjidhja. Shumë faleminderit zoti Kadilli për këtë bisedë edhe pse të shkurtër, për shkak minutazhit, jeni gjithmonë i mirëpritur kënaqësi.